Projekti është implementuar nga organizata ndërkombëtare për migrim në bashkëpunim me komunën e Prishtinës. Dear ladies and gentlemen, dear friends. Faleminderit të gjitha për ftesën, para së gjithash faleminderit të nderuar kryetar, të nderuar prind, të nderuar pasues të jomit, ju qytetarë të Prishtinës, është nderi posaçëm për ne që jemi këtu nga zyra për kooperim e bashkisë evropiane në Prishtinë. On this beautiful day to mark the occasion of completion. Në këtë ditë të bukur për implementimin, pas implementimit për inaugurimin e këtij projekti të bukur që është implementuar në SUAS të projektit Kosova e Bukur të. As you know, beautiful Kosovo. Si që dini, Kosova e Bukur nuk është vetëm për zbukurim. It's also about doing very tangible things. Por gjithashtu nikosisht është edhe për implementimin e çërave që janë të prekshme, si kopshtet për fëmijë dhe shkollat në mbar Kosovën. At the same time, it's not only about constructing buildings, but it's also nikosisht ky projekt nuk është vetëm për ndërtimin e ndërtesave, shkollave, kopshteve, por gjithashtu është edhe të ofrojë punësim. Pra projekti Kosova e Bukur 2 gjithashtu ofron edhe punësim. Kjo është sjellja katërt me bazë në komunitet. Besoj që deri në fund të vitit dhe në pjesën e parë të vitit tashmë do t'i japim edhe tri të tjera. Prindërit janë ata të cilët i marrin vendimet kryesore për qenë. Pra janë pjesëmarrës dhe bashkë pjesëmarrës në vendimari, e shojnë se si funksionon një qërë edhe për nga aspekti financiar, cilat jenë përmisime cilat duhet t'i bëjmë, dhe edhe pse është proces i ri për neve, po e shini rezultatin sa i përket dhe për hir të transparencës. Projekti ka kushtuar dikun rreth 435.000 euro, me të cilën gati se gjysë për gjysë me një donacion pak më të madhë se sa komuna, po përafërsisht rreth 220.000 euro bashkimi evropian, rreth 200.000 euro komuna e Prishtinës, kemi arrit të ndërtojmë këtë qerdhe me implementimin e IOM-it. Ishte program në bashkëpunim me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, ku ata na kanë ndihmuar që të identifikojmë njerëzit që janë në asistencë sociale dhe që kanë qenë lajmëruar për të gjetur vend pune. I falenderoj sepse pa ta kjo nuk do të ishte e mundshme dhe shpresojmë që sa më shumë të ketë punësime të tilla dhe vende të punës.